Përshëndetje të gjithëve të nderuar shikues, bashkë me kolegun Edvin Paruca ju shoqërojmë në këtë edicion informativ. Përshëndetje Paruca. Përshëndetje Ola, jemi me Ola Bruko në studio, ndër të tjera do të ndjekim. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm është qelluar me breshëri Kallashnikovi mbi shtëpinë e prindërve të gazetares Klodiana Lala, ku ndodhej gjithë familja dhe fëmijët e saj. Fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz, policia po heton për ngjarjen e rëndë. Për sulmin me armë reaguan Meta, Rama dhe Basha, mbështetje plot gazetares dhe kërkesë që ngjarja të zbardhet plotësisht. Sipas kreut të opozitës, sulmi tregoi se krimi në Shqipëri ndihet i paprekshëm. Gazetarja e televizionit ton, Klodiana Lala, falenderoi gjithë kolegët, miq dhe autoritetet për interesimin e tyre dhe siguroi se pavarësisht gjithçkaje do të punojmë me të njëjtin profesionalizëm. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut deklaron se në vitin 2014 qeveria shqiptare u përpoq përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje për kthimin dhe kompensimin e pronave në Strasburg. Denar Biba tha se ky qëndrim është konfirmim i variantit të rrëfyer prej tij. Policia e shtetit dhe Guardia di Finanza në Itali ndoqën një skaf të ngarkuar me 700 kg hashash. Në Otranto sekuestruan ngarkesën 700 kg dhe arrestuan 2 shqiptarë. Komiteti i Lirive Civile i Parlamentit Evropian votoi për nisjen e negociatave me Kosovën për liberalizimin e vizave të qytetarëve të saj. Parlamenti Evropian pritet ta miratojë vendimin në një seancë në tetor. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, u bëri thirrje vendeve anëtare që të marrin më shumë përgjegjësi për migrantët e shpëtuar në detin Mesdhe. Mogherini tha se menaxhimi i fluksit të tyre është çështje e përbashkët. Këto ishin zhvillimet kryesore, flasim tani gjerësisht duke nisur natyrisht nga sulmi me armë ndaj shtëpisë së Klodiana Lalës. Rreth orës 3 të mëngjesit të sotëm ka ndodhur ky sulm shëlluar me breshëri Kallashnikovi mbi shtëpinë e prindërve të koleges ton Klodiana Lala, ku ndodhej e gjithë familja dhe fëmijët e saj. Fatmirësisht nuk ka të lënduar në njerëz, por fëmijët dhe të rriturit u zgjuan të tronditur nga krismat e armëve. Policia po heton për ngjarjen e rëndë. Breshëri plumbash janë qelluar në orët e para të mëngjesit drejt banesës së shtëpisë së prindërve të gazetares së News24 Klodiana Lala, teksa aty ndodhej gjithë familja, përfshirë edhe fëmijët e mitur të saj. Breshëria e plumbave ka depërtuar edhe mbi derën kryesore të shtëpisë, duke rrezikuar kështu familjarët e gazetares Lala. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 3 të mëngjesit. Autorët e dyshuar janë pozicionuar pranë murit të jashtëm të banesës dhe kanë hapur zjarr. Në momentin e ngjarjes, brenda banesës kanë qenë 8 persona, prindrit, motra, vëllai, të afërm të familjes dhe 2 vajzat e koleges Lala, përkatësisht 2 dhe 5 vjeç. Vetë gazetarja dhe bashkëshorti i saj nuk ndodheshin në banesë. Shenjat e plumbave kanë depërtuar deri në dyert e brendshme të banesës. Krismat kanë zgjuar të terrorizuar familjarët, të cilët tentuan të dalin jashtë saj ende pa u ndalur sulmi, pa kuptuar se shtëpia e tyre ishte shënjestra e agresorëve. Fatmirësisht nga kjo ngjarje nuk pati të lënduar. Sapo ka mësuar mbi ngjarjen e rëndë nga prindërit e saj, gazetarja Lala ka njoftuar policinë, e cila ka shkuar në vendin e ngjarjes dhe ka kryer veprimet hetimore. Për zbardhjen e ngjarjes është interesuar personalisht edhe ministri i Brendshëm, drejtori i përgjithshëm i policisë, si dhe krerët më të lartë të uniformave blu. Ende për ngjarjen nuk ka asnjë të dyshuar. Në vend ngjarje, policia ka sekuestruar 10 gëzhoja automatiku Kalashnikov. Gazetarja Klodiana Lala kaloi sot një ditë të vështirë pasi familja e saj rrezikoi seriozisht jetën nga sulmi me armë zjarri në banesën e teatrit. Ajo falenderoi gjithë kolegët, miq dhe autoritetet për interesimin e tyre dhe siguroi se pavarësisht gjithçkaje do të punojë me të njëjtin profesionalizëm. Kolegja jon Klodiana Lala ka qenë padyshim e tronditur për ngjarjen që rrezikoi jetën e familjarëve të saj, por pas publikimit të lajmit dhe interesimit të kolegëve e miqve, ajo dërgoi një mesazh në të cilin thuhet: Të dashur miq, po ju flas në emrin tim dhe të familjarëve të mi. Jemi mirë, asnjëri prej nesh nuk është lënduar. Megjithatë, jemi të tronditur nga ngjarja. Duke i lënë institucionet të bëjnë punën e tyre, ju siguroj se unë dhe familjarët e mi nuk kemi asnjë konflikt personal. Duke vijuar më tej, gazetarja Klodiana Lala shprehet: Dyshoj që sulmi vjen si rezultati i punës time si gazetare.
Këtë profesion e ka ushtruar me ndershmëri e profesionalizëm ndër vite e do të vazhdoj ta ushtroj këtë detyrë me të njëjtin përkushtim pavarësisht gjithçkaje. Në mesazhin e saj, Klodiana falenderon ministrin e Brendshëm dhe policinë e shtetit që u angazhuan maksimalisht për zbardhjen e ngjarjes. Ajo shpreh mirënjohjen për çdo që i është gjendur pranë në këto momente të vështira. Unioni i gazetarëve shqiptar i bën thirrje policisë së shtetit të hetojë sulmin në banesën e prindërve të gazetares Klodiana Lala dhe të dërgojë autorët përpara drejtësisë, duke nënvizuar faktin që çdo vonesë do të ndikojë edhe më shumë në acarimin e klimës së lirisë së shprehjes në Shqipëri. Përmes apelit drejtuar institucioneve shqiptare dhe krerëve të tyre, duke nisur nga Presidenti i Republikës, Kryeministri dhe Ministri i Brendshëm, Unioni kërkon të merret në mbrojtje gazetarja. Për ngjarjen e rëndë ka reaguar dhe prezenca e OSB-s në Tiranë, e cila dënon fort sulmin kundër gazetares Klodiana Lala. OSB nxit autoritetet të nxjerrin përpara drejtësisë përgjegjësit, ndërsa nënvizon faktin se media e lirë luan një rol të rëndësishëm në demokraci. OSB deklaron se dhuna kundër gazetarëve është një shenjë shumë negative për lirinë e shoqërisë. Ndrojmë temë tani. Gjykata Europiane të Drejtave të Njeriut reagon për bisedën mes Denar Bibës dhe gjyqtarit Ledio Bianco të publikuar së fundi. Sipas zëdhënësit të GEDN-s, Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut, të cituar nga Birn, në vitin 2014 qeveria shqiptare u përpoq përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje të depozituara në Strasburg për kthimin dhe kompensimin e pronave. Pas furtunës në politikën shqiptare që shkaktoi aty përgjimi mes Denar Bibës dhe gjyqtarit Ledi Bianco, ka reaguar edhe Gjykata Europiane për të drejtat e njeriut. I pyetur nga Birn, një zëdhënës i gjykatës thotë se në vitin 2014, qeveria shqiptare është përpjekur përmes qasjeve të papërshtatshme dhe takimeve zyrtare të siguronte një shtyrje të shqyrtimit për 10 çështje të depozituara në Strasburg për kthimin dhe kompensimin e pronave. Sipas tij, lëvizjet e qeverisë shqiptare u përballën me refuzimin e plot, si nga gjyqtari Ledi Bianco, ashtu edhe nga autoritetet më të larta të gjykatës së Strasburgut. Gjyqtari Bianco i tregoi zyrtarit të afërt të qeverisë se një qasje e tillë ishte e papërshtatshme dhe informoi menjëherë presidentin ato kohë të gjykatës, Dean Spalman. Për rastin në fjalë u njoftua edhe presidenti aktual i Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut, Guido Raimondi, sapo ky i fundit kishte marrë detyrën. Zëdhënësi sqaroi se kërkesa e 4 viteve më parë e delegacionit shqiptar për të shtyrë shqyrtimin e çështjeve të pronave në gjykatën e Strasburgut u refuzua 2 herë, duke u cilësuar në kundërshtim me rregullat procedurale. Nuk ka pasur pra as nuk mund të kishte një marrëveshje mes Gjykatës Europiane të Drejtave të Njeriut dhe Shqipërisë në lidhje me shtyrjen e mundshme të çështjeve në fjalë. Nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve Denar Biba tha se qëndrimi i gjykatës së Strasburgut konfirmoi versionin e tij për bisedën me gjyqtarin Bianco. Ai shprehu keqardhjen që gjyqtari nuk ja kishte shprehur gjatë bisedës faktin që e kishte cilësuar si qasje të papërshtatshme kërkesën e qeverisë shqiptare. Biba tha se do të kërkojë një hetim për audiopërgjimin, pasi sipas tij është e papranueshme që një zyrtar i shtetit të përgjohet brenda tempullit të drejtësisë. Denar Biba, nënkryetari i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, ka dalë sot sërish para mediave, një ditë pasi Gjykata e Strasburgut konfirmoi përmes zëdhënësit të saj qasjen e papërshtatshme, termi përdorur për takimin mes tij dhe gjyqtarit të Strasburgut Ledi Bianco. Sipas Bibës, termi i përdorur nga Gjykata Ndërkombëtare hedh poshtë pretendimet e ngritura nga opozita se në këtë bisedë ka patur kërcënime dhe shantazh në adresë të gjykatësit Bianco. Si ku në rezulton edhe nga deklarata e zëdhënësit të Gjykatës Europiane për Drejtat e Njeriut, gjyqtari Ledi Bianco bisedën me mua e ka konsideruar një qasje të papërshtatshme. Gjykata pranon referimin e antarit saj për një qasje të papërshtatshme, pra jo ndikim, aq më pak shantazh. Në këtë pikë duket se u mbars mali edhe polli 1000. Qasja e papërshtatshme është mënyra se si e perceptoi zoti Bianco atë bisedë. Nuk ka pasur një ankesë zyrtare me shkrim, sepse kështu është dhe procedura, nga ana e gjyqtarit
për gjykatën. Duke cilësuar çështjen me prapavi politike dhe që vjen në prag të zgjedhjeve vendore, nënkryetari i KQZ-s Denar Biba tha se do t'i drejtohet gjykatës së Strasburgut që të hetojë mbi autorët e audiopërgjimit, por se nuk beson që ky audiopërgjim të jetë kryer nga punonjësit e saj. Duke qenë se nuk jam në dieni se kush e ka bërë përfundimisht atë përgjim, apo strukturat e gjykatës kanë përgjuar pas një lloj mandati, kanë përgjuar pas një lloj paralajmërimi, një bisedë midis një gjyqtari të gjykatës dhe një punonjësi të lartë të një shteti antar të Këshillit të Evropës. Është e papranueshme që kjo të ndodhte në tempullin e drejtësisë dhe jam shumë i bindur që gjykata do të reagojë në lidhje me këtë. Mbetet të pritet se ku do dalë gjitha, tashmë që për fare pak muaj pritet të dekretohet data e zgjedhjeve. Partia Demokratike e cilëson kërcënim bisedën e Denar Bibës me gjykatësin Ledi Bianco. Sipas demokratëve, qeveria po shpronson për herë të dytë pronarët për të pasuruar një grup personash. Me doza ironie reagoi edhe socialistja Elisa Spiropali, duke e cilësuar audiopërgjimin Biba Bianco si babale përgjimin e radhës të Partisë Demokratike. Partia Demokratike ka vijuar akuzat në drejtim të qeverisë për kërcënimin e gjyqtarit shqiptar në Strasburg. Deputetja Jorida Tabaku tha se qeveria po shpronson për herë të dytë pronarët për të pasuruar një grup personash në termin pronar të rinj. Sipas saj, Partia Demokratike ka informuar Brukselin në lidhje me ligjin antikushtetues për pronat. Kryeministri Rama që prej 2014 nuk ka zbatuar vendimin pilot Manushaqe Puto dhe jurisprudencën e gjykatës në lidhje me çështjen e ekzekutimit të vendimeve përfundimtare për kompensimin e pronave. Po e njëjta qeveri që prej 2014 është përpjekur për të eliminuar pronarët nga kompensimi fizik. Partia Demokratike në pranverë ka informuar Gjykatën Europiane të Drejtave të Njerëzit për të gjitha vendimet arbitrare të qeverisë dhe mjetet ligjore të përdorura nga viti 2014 e në vijim. Ne kemi përgatitur një informacion të plotë të detajuar se si prona e pronarëve po grabitet me ligj të veçantë, që nga pronat në jug e deri tek teatri kombëtar në mes të Tiranës, rruga që ndjek Rama është e njëjtë. Vendimet e një pas njëshme të Ramës tregojnë qartë as synimin për të tjetërsuar me të gjitha mënyrat pronën e pronarëve të ligjshëm. Në doza ironie ka reaguar socialistja Elisa Spiropali, duke cilësuar bisedën mes Bibës e gjyqtarit Bianco si babale përgjimin e radhës së Partisë Demokratike. Nuk është mirë që zonja Tabaku të vajtoj për pronarët, se atë që u bëri pronarve e pronave në këtë vend partia e saj, si ja ka bërë si ja bënte dot asnjë pushtuesi huaj. Sa për këtë babale përgjimin e radhës me Denar Bibën, që pas ka shantazhuar kunatin e Gens Pollos, kryebiba e PD-s Lulzim Basha bën mirë të kthehet edhe mëndërisht e jo vetëm fizikisht nga pushimet e gjata se erdhi shtatori. $700 kg marijuan u sekuestrua në një skaf në Otranto dhe u vunë në pranga 2 të rinj shqiptar. Policia shqiptare në një operacion të përbashkët me Guardia di Financë nisi ndjekjen e mjetit detar që prej ditës së mërkurë dhe vetëm në orët e parë të mëngjesit të kësaj teje u bë mundur kapja e tij. Skafi që drejtohej nga 2 shqiptarët me inicialet DG 22 vjeç dhe AR 30 vjeç u kap në afërsi të zonës Sant'Andrea në Otranto. Vjojnë hetimet në 2 anët e Adriatikut për kapjen e personave të tjerë të përfshirë në këtë tentativ trafiku. 30 vjeçari Alfred Plumbaj ka pranuar në gjykatë autorsinë e vrasjes së fëmijët të tij Prendush Fusha pak ditë më parë në Shkodër. Ai tha se nuk ishte shkuar me qëllimin për ta vrarë, por pas debatit për vjedhjen e 700.000 lekëve, ata ishin përleshur me thik. Gjykata e Shkodrës e la në burg 30 vjeçarin. Nuk shkova me thik për ta vrarë, ai më thiri për t'u sqaruar, por u përleshëm. Kështu deklaroi në gjykatë 30 vjeçari Alfred Plumbaj, teksa pranoi autorsinë për vrasjen e 55 vjeçarit Prendush Fusha, mbrëmjen e së hënës në Shkodër. Gjykata caktoi masën e arrestit me burg për 30 vjeçarin, i cili kishte patur një konflikt me viktimën për vjedhjen e 700.000 lekëve të vjetra. Pak ditë pasi kishin grabitur parat në banesë, Prendush Fusha u paraqit në komisariatin e policisë së Shkodrës për të bërë denoncim, ku kishte përmendur si autor të mundshëm të vjedhjes Alfred Plumbajn, por akuzat e tij shkaktuan zemërimin e 30 vjeçarit, i cili mohoi në polici se kishte lidhje me vjedhjen dhe për mungesë provash u la i lirë, por kjo nuk përfundoi me kaq. Pasi mbrëmjen e së hënës Alfred Plumbaj dhe Prendush Fusha u konfliktuan në dyqanin e këtij të fundit. Në debate sipër 30 vjeçari e qelloi Fushën me thik pranë zemrës,
duke i shkaktuar vdekjen. Partia Demokratike akuzon se policia e ka fshehur zhduken 2 personave në Shkodër. Sipas deputetit demokrat Ervin Saliani, 2 personat janë rrëmbyer, ndërsa policia nuk ka ndërmarrë asnjë veprim që pas denoncimit të familjarëve. Ngjarjet e rënda të ndodhura ditët e fundit në Shkodër dëshmojnë se krimi dhe bandat e lidhura me qeverinë janë më të forta se ligji. Vetëm kur bandat janë të lidhura me qeverinë, policia e shtetit fsheh ngjarjet kriminale, si rrëmbimi mafios i 2 shtetasve Agron Molla dhe Gzim Hysaj. Në komunikatën e policisë, të cilën ne e disponojmë, familjarët kanë denoncuar në polici për rrëmbimin e 2 familjarëve të tyre, të 2 thuajse në të njëjtin orar apo me distancë të vogël kohore nga njëri tjetrit. Për të 2 personat, policia e shtetit nuk ka bërë asnjë veprim, përveç se i denoncon apo i komunikon qytetarëve se si janë larguar nga shtëpia. Këto ngjarje lidhen dhe me ngjarje të tjera kriminale, të gjitha të kryera nga banda që mbledhin vota për Edi Ramën për ta mbajtur atë në pushtet. Bandat e lidhura me qeverinë dhe me Edi Ramën që njihet në Shkodër si banda e Bajrajve ka totalisht në kontroll qytetin e Shkodrës, duke krijuar të njëjtën situatë kriminale si në Durrës, Elbasan, Fier apo Vlorë. Ndërkohë për sulmin me armë në banesën e gazetares reaguan Meta, Rama dhe Basha. Në mesazhet e tyre shprehet mbështetje e plotë për gazetaren dhe kërkohet që ngjarja të zbardhet plotësisht. Sipas kryeut të opozitës, sulmi tregoi se krimi në Shqipëri ndihet i paprekshëm. Pas sulmit në banesën e prindërve të saj, gazetarja Klodiana Lala ka marrë mbështetjen nga krerët më të lartë të shtetit. Menjëherë pas bërjes publike të këtij lajmi, presidenti i Republikës Ilir Meta nuk ka vonuar për të telefonuar personalisht kolegen Lala, duke i shprehur asaj solidaritetin e plot e duke e inkurajuar atë për të vijuar misionin e saj. Dënoi me ashpërsi sulmin me armë të kryer ndaj banesës së prindërve të gazetares së mirënjohur investigative Klodiana Lala, shpreh solidaritet të plot me gazetaren Lala, 2 vajzat e saj të mitura dhe prindrit e saj, e inkurajoi të vijojë misionin e saj pa u trembur dhe shantazhuar nga askush. Lidhur me ngjarjen, presidenti Meta ka komunikuar edhe me drejtorin e përgjithshëm të policisë së shtetit për zbardhjen sa më shpejt të saj, ndërsa ka kërkuar edhe hetimin e plot nga organet e drejtësisë. Po kështu inkurajoi organet e sundimit të ligjit të hetojnë në mënyrë të plotë dhe shtëruese këtë ngjarje të rëndë e të vënë para ligjit, këdoj që qëndron pas saj. Liria e medias është kushti i pazëvendësueshëm për garantimin e të drejtave të njerëzit në një shoqëri demokratike. E ka konsideruar të patolerueshme këtë ngjarje kryeministri i vendit Edi Rama, duke inkurajuar gazetaren e News24 për këtë moment kritik përmes Twitterit. Kreu i qeverisë ka garantuar angazhimin maksimal të strukturave të shtetit për zbardhjen e shpejtë të ngjarjes dhe ndëshkimin e autorëve. E patolerueshme barbaria mbi shtëpinë e gazetares Klodiana Lala, ngjarja duhet zbardhur sa më parë dhe strukturat e shtetit janë të angazhuara maksimalisht. Mbështes e inkurajoi Klodianën në këtë moment kritik dhe pres me padurim ndëshkimin e keqbërësve. Duke e vlerësuar profesionalizmin e gazetares Lala, kryedemokrati Lulzim Basha i ka shprehur mbështetjen e tij dhe të Partisë Demokratike, por në deklaratën publike Basha akuzon për këtë ngjarje kryeministrin e vendit që sipas tij po bashkëqeveris me krimin. Sulmi me armë ndaj gazetares Klodiana Lala, e cila sfundmi denoncoi dhe nxori në dritë lidhjet e ngushta të deputetit Edi Ramës Jurgis Çyrbja me bandën e Emiliano Shullazit janë tregues se me Edi Ramën krimi ndjehet i paprekshëm. Lidhur me sulmin ndaj familjarëve të gazetares Lala, Basha i dha edhe një mesazh publik Ramës. Do të mbash ti përgjegjës i vetëm nëse gazetares Klodiana Lala, familjes saj, çdo gazetari që nuk ha bukën tënde, apo çdo opozitari me qeverinë tënde i preket qoftë edhe një fije floku nga horrat dhe krimi që ke nën urdhrat e tua. Edhe ish kryeministri Sali Berisha ka reaguar mbi sulmin ndaj gazetares, duke e cilësuar si tipike mafioze të organizatave kriminale, që sipas tij janë të lidhur me nivelet më të larta të narkoqeverisë shqiptare.
Ish kreu i Partisë Demokratike paralajmëron Ramën se nëse vijon me këto akte hakmarrje primitive ndaj gazetares Klodiana Lala, fundi do të jetë si ai i diktatorit panamez. Një sasi e madhe prej 1.6 ton mish është bllokuar nga Autoriteti Kombëtar i Ushqimit në Tiranë pasi përpunohej në kushte skandaloze nga një subjekt me aktivitet bar kafe Loto. AKU mbylli aktivitetin e subjektit dhe bllokoi sasinë e mishit me afat përdorimit të skaduar. Përveç mishit, Lotoja tregtonte dhe nën produktet e tij si mish i grir fileto dhe brum qofteje të pashoqëruara me etiket. Ndaj subjektit gjithashtu vendos gjob 2200 lekë. Pastrimi i plazheve këtë sezon ka patur një progres të dukshëm, por kjo sipas kryeministrit nuk mjafton për të zgjidhur një problem të trashëguar tek shqiptarët. Në vijim të takimeve me aktorët e sektorit të turizmit, Rama u bëri thirrje patriotëve të flak të Facebookut që dashurinë për atë dheun ta tregojnë edhe në realitet duke respektuar mjedisin. Problemin e papastërtisë dhe ndotjes së vendit, kryeministri e shet tek qytetarët dhe jo si një çështje të qeverisë apo pushtetit lokal. Nga Gjiri i Lalzit, ku përshëndeti punën e fushatës Smile Albania për pastrimin e plazheve, Rama u kujtoi shqiptarëve patriotizmin për atë dheun, të cilin e shfaqin vetëm në Facebook, ndërsa tregohen sipas tij të padrejtë me ndotjen e vendit. Në radhë parë është një problem kulturor dhe një problem mendësie tek vetë ne. Tek ne patriotët shqiptarë që jemi gati të përmbysim Facebookun me sharje kur vjen puna për kundërshtarët e ekipit kombëtar, apo me lot gëzimi kur vjen puna për shenjën e shqiponjës, dhe nuk jemi ende gati që të mos hedhim plerat kudo ku na vjen përmbar. Të mos e bëjmë pis atë dheun tonë, shtëpinë tonë. Shqipëria nuk është një vend i ndotur. Shqipëria është një vend që është pis për shkak se ne jemi të padrejtë dhe të pabesë me të. Për të ndryshuar këtë mendësi tek pushuesit, Rama vlerësoi atë çka grupet e Smile Albania kanë bërë për të vënë në pozitë patriotët e flakt. Ka të bëj me grupet që janë në të gjitha plazhet për të sensibilizuar, për të dhënë shembull dhe për t'i vënë në pozitë ata të cilët janë mësuar që të hedhin ato lëkurat e shalqinit nën shezllon dhe i mbulojnë me ranë, po. Edhe për ata që janë ankuar për çmimet e larta gjatë këtij sezoni turistik, kreu i qeverisë pati një përgjigje. Dhe atyre që thonë çmimet janë të larta, ju them që turistët e huaj vinë në Shqipëri dhe thonë Shqipëria është shumë e bukur, pushimet janë të lira dhe mikpritja është e jashtëzakonshme. Ndërkohë që shqiptarët që komentojnë thonë Shqipëria është e shëmtuar, pushimet janë shumë të shtrenjta dhe gjithë ata që shërben janë për t'u vrarë. Tani o turistët e huaj janë nën efektin e drogës që i kemi dhënë ne si qeveri dhe nuk din as ku kanë ardhur dhe as çfarë flasin, o pastaj ka një problem me vetë këta që komentojnë. Çmimet i vendos tregu, nuk i vendos qeveria. Takimet që po zhvillon me operatorët dhe aktorët e sektorit turistik, sipas kryeministrit, nuk janë për të përmbyllur sezonin, por për të evidentuar të gjitha aspektet pozitive e negative, me qëllim që vitin e ardhshëm qeveria të ketë një program edhe më të mirë për turizmin. 25 pemë rapi të mbjella 50 vite më parë në lagjen Valuta në Durrës prej disa ditësh nuk ekzistojnë më. Punonjësit e Bashkisë së Durrësit i kanë prerë pemët 10 vjeçare me pretendimin se ishin të sëmura dhe do të zëvendësohen me pemë bliri dhe palma. Për prerjen e pemëve ka patur një urdhër nga Bashkia e Durrësit dhe procedura është bërë me plotësimin e proces verbalit dhe për çdo rap të prerë. Në të njëjtën kohë, në këtë zonë po punohet edhe për rikonstruksionin e trotuarve. Në impjantin e mbetjeve në Maliq depozitohen vetëm mbetjet e 2 bashkive nga 6 bashkitë e qarkut Korçës. Problem mbetet funksionimi i stacioneve të transferimit, pasi bashkitë kanë të pamundur të përballojnë kostot e transportit. 6 kryetarët e bashkive zhvilluan një takim me përfaqësues të Bankës Gjermane për Zhvillim për t'i dhënë zgjidhje këtij ngërçi. Nga 6 bashki që duhet të depozitojnë mbetjet në Maliq, vetëm 2 prej tyre i transferojnë mbetjet në këtë impjant. Problem mbetet funksionimi i stacioneve të transferimit, pasi bashkitë kanë të pamundur të përballojnë kostot e transportit.
6 kryetarët e bashkive të qarkut të Korçës zhvilluan një takim me përfaqësues të Bankës Gjermane për Zhvillim për t'i dhënë zgjidhje këtij problemi. Për momentin kanë filluar të sillin mbetjet e tyre në landfillin e Maliqit. Ato bashki të cilat si pjesë e projektit duhet bëjnë transportin e drejt për drejt nga bashkitë drejt landfillit. Ndërkohë që 4 bashkitë e tjera janë parashikuar që të operojnë nëpërmjet stacioneve të transferimit. Por unë patjetër që jam i shqetësuar për mbajvajtjen e projektit, por kjo vonesë është për arsye objektive dhe në momentin që këto stacione transferimi ndërtohen, merren në dorëzim dhe fillojnë funksionimin, edhe ato bashki do të fillojnë në depozitimin e tyre tek ky landfill. Kryebashkiaku i Pogradecit theksoi se pas dështimit të fushës së ndërmjetme në fshatin Leshnic, nevojitet një tjetër pikë për depozitimin e mbetjeve. Pika e parë transferimit e cila ka qenë në fshatin Leshnic ka patur ato problematikat e saj dhe cila nuk është kryer investimi. Jemi duke parë mundësinë me konsulentin për bërjen e një pike të retransferimit, e cila do funksionojë për Pogradecin dhe normalisht dhe mbeturinat dhe mbetjet e Pogradecit do vinë në landfillin e Maliqit. Të pamundur për të përballuar financiarisht transferimin e mbetjeve në fushën e Maliqit, e kanë edhe bashkitë e Bilishtit, Ersekës dhe Pustecit, ndaj dhe kryetarët e tyre kërkojnë zgjidhjen e këtij ngërçi. Nxënësit e shkollës Dora Distria në Tiranë jo vetëm do të kenë një shkollë tërësisht të rikonstruktuar, por edhe mësim me një turn këtë vit të ri shkollar. Në shtator, nxënësit e shkollës së Dora Distra do ta nisin mësimin në klasat të reja të rikonstruktuara. Mjediset e shtuara në shkollë do të eliminojnë mësimin me 2 turne. Ky është edhe premtimi i kryetarit të bashkisë Veliaj. Më vjen mirë që mbas 20 e ca vjetësh shkolla shpëton nga 2 turnet. Edhe fjala 2 turne nuk do jetë më në fjalorin e ish shkollës 20 vjetori sot Dora Distria. Kemi shtuar 12 klasa për shtuar një krah total i shkollës, është rikuperuar një pjesë e degraduar pas për aktivitetet e terrene sportive. Kjo është një shkollë kryesisht për njësi numër 10, edhe për gjithë nxënësit e kësaj njësie. Shkollat nuk kanë më reputacionin si vitet 70, vitet 80, vitet 90. Pra nuk jetojmë dot me legjenda urbane. Një shkollë e mirë është si fillim një shkollë afër shtëpisë, ku fëmia nuk strapacohet me trafikun e mëngjesit dhe të pasdites, po ku ka një distancë shkurtër me cilën shkon në shkollë. Dëshira për t'i çuar në cepa të ndryshëm të qytetit për një shkollë më të mirë publike është e pajustifikuar me fakte. Në shkollën Dora Distra janë rikonstruktuar mjediset ekzistuese si dhe janë shtuar edhe 12 klasa. Shkolla do të ketë një palestër tërësisht të rinovuar, sistem të risigurie dhe sistem ngrohje. Thuhet se shqiptarët kanë dhunti për t'i kapur shpejt e pavarësisht gjuhë të huaja, por shifrat më të fundit të Institutit të Statistikave vënë në dyshim këtë thënie. Afro 900.000 shqiptar nuk din asnjë gjuhë të huaj. Shifra është publikuar nga Instat në kuadër të anketës mbi njohuritë për gjuhët e huaja në moshat mbi 25 vjeç për vitin 2017. Është një tur për Shqipërinë që të ketë kaq shumë njerëz që nuk din të flasin gjuhaj të huaja. Sepse ne kërkojmë të hyjmë në Europë në këtë kohë. Po do mund të jetë, përderisa ka njerëz që nuk din të lexojnë as shkruajnë akoma. S'është një çudi. Po përpara kishin vullnet, tani kurse tani se kanë dominaj telefon. Janë brapa mendoj. Nuk e di unë, rrinë për kafe dhe nuk mësoj. Sa keq. Shumë keq. Mbase sistemi arsimor duhet jetë pak më i zhvilluar, duhet ketë më shumë kurse. 900.000 shqiptarë thotë Instati mbi 25 vjeç nuk din asnjë gjuhë të huaj. Po zinës i ka ngel, i ka lënë qeveria, ignorantë. Po ikën jashtë e gjithë, merrve çfarë bëhet. Është faj qeverisë? Po kujto që jemi. Anketa mbi njohuritë për gjuhët e huaja tregon se vetëm 388.000 shqiptarë zotrojnë vetëm një gjuhë të huaj. Nëse njeh një gjuhë, jeton një jetë vetme, nëse njeh shumë gjuhë, jeton shumë jetë. Kjo thënie vlen për 163.000 persona në vend, të cilët zotrojnë 2 gjuhë të huaja, ndërsa 47.000 shqiptar njohin më shumë se 3 gjuhë të huaja. Tabela tregon se meshkujt kanë më tepër prirje rreth 47%, ndërsa femrat 47%. Të pyetur rastësisht, qytetarët në emigrim tregojnë se kanë përvetësuar shpejt gjuhën e huaj. Zonjat e kuptojnë nga telenovelat, ndërsa më të jetur për gjuhën e huaj janë nxënësit. Unë për vete 2, jo shumë mirë, po mirë, italisht, anglisht. Ku e keni mësuar? Në për shkollë, në për kursa, ndër vite. Italishtin e ditë. Ku e keni mësuar? Unë jam itali. Nëpërmjet televizionit. Dini ndonjë gjuhë të huaj? Unë kuptoj pak vetëm nga filmat, italisht edhe spanjisht. Nga telenovelat? Nga telenovelat. Dhe turqisht, greqisht.
Ti mësuar? Në vende që kam vajtur. Që në vështirë? Po tani në krahasim me gjuhën tonë shumë e vështirë, po të banale. Unë asnjë s'di, deri tani. Nuk e preferoj. Ka një arsye? Nuk më pëlqen. Dy. Italisht, anglisht. Ku i ke mësuar? Shkollë vet. Flasht pak kërëshisht, që kemi pas në shkollë. Po, tjetër gjuhë, jo. Tani studioj anglisht, gjermanisht dhe spanisht. Besoj se shqiptarët janë ato që e kanë më të thjeshtë për të studiuar gjuhët e huaja. Jetoj në Itali. E kam mësuar këtu. Kam pas 4 vjetëresh, 10. Jam që kineze kompozitë që e kom arruë kinezën. No. Shifra e publikuar nga Instituti Statistikave se 900.000 shqiptar nuk din një gjuhë të huaj është në nivele alarmante. Pasi alfabeti gjuhës shqipe, siç thonë specialistët, të ndihmon në përvetësimin sa më mirë dhe pa shumë vështirësi të një gjuhë tjetër. Nuk janë të paktë as gjuhëtarët të cilët thonë se shqiptarët kanë një dhunti të veçantë për të mësuar gjuhë të huaja. Do të shkojmë tani në një shkëputje publicitare. Rikthehemi pas pak në rubrikën Opinion, me ne do të jetë Besnik Mustafaj. Rikthehemi sërish së bashku në transmetim të drejtë për drejtë pas bisedës me zotin Besnik Mustafaj, do t'ju njohim me të tjera zhvillimet të ditës. Shefja e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, ka kërkuar me shumë përgjegjësi nga vendet europiane në lidhje me krizën e emigrantëve. Ajo theksoi se një vend i vetëm nuk mund të përballojë situatën e krijuar me emigrantët. Qeveria e re në Rom prej kohësh po i bën presion Europës që të pranojë emigrantët që hyjnë në territorin italian. Shefja e politikës jashtme të Bashkimit Evropian, Federica Mogherini, u bëri thirrje vendeve anëtare që të marrin më shumë përgjegjësi për emigrantët e shpëtuar në detin Mesdhe. Çështja është sot në agjendën e një takimi të ministrave të mbrojtjes së BE-s në Vjenë. Mogherini, e cila vetë është italiane, tha se menaxhimi i fluksit të emigrantëve është çështje e përbashkët europiane dhe jo e një vendi të vetëm. Kjo është arsye pse ne kemi një operacion të Bashkimit Evropian. Edhe nëse është një diskutim shumë i vështirë, do të ishte mirë nëse shtetet anëtare marrin në konsiderat me shumë përgjegjësi në zgjidhjen e problemit të emigrantëve. Qeveria populiste e Italisë ka marrë një qëndrim të ashpër ndaj emigracionit duke refuzuar t'i zbarkojë njerëzit të shpëtuar në det, nëse shtetet e tjera anëtare të BE-s nuk ofrohen për t'i marrë ata. Çështja kërcënon operacionin Sofia, një operacion detar i Bashkimit Evropian për luftimin e trafikimit me njerëz jashtë brigjeve të Libisë, i cili duhet të zgjasë deri në fund të vitit. Kur është krijuar në vitin 2015, shtetet anëtare kanë rënë dakord që çdo emigrant i shpëtuar të pranohet në Itali. Roma tani kërkon ndryshimin e këtyre rregullave, duke kërcënuar me mbylljen e porteve të saj. Komiteti i Lirive Civile i Parlamentit Evropian, i njohur si Libe, votoi në favor të nisjes së negociatave me Këshillin dhe Komisionin Evropian për liberalizimin e vizave të qytetarëve të Kosovës me Schengen. Parlamenti Evropian pritet ta miratojë vendimin në një seancë në tetor, por sipas mediave të huaja procesi pritet të marrë kohë më të gjatë në Këshill. Komiteti për Liri Qytetare, Drejtësi dhe Çështje të Brendshme në Parlamentin Evropian ka votuar pro liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës. Nga 30 të pranishëm në sallë, 17 vota ishin pro liberalizimit të vizave për Kosovën, 10 ishin kundër dhe 3 abstenuan. Tashmë, çështja e liberalizimit të vizave për qytetarët e Kosovës ka kaluar në Parlamentin Evropian dhe Këshillin për marrëveshje ndërinstitucionale për liberalizim. Eurodeputetja dhe njëkohësisht raportuesja për liberalizimin e vizave me Kosovën në Parlamentin Evropian, Tanja Fajon, ka kërkuar mbështetje për heqjen e vizave për qytetarët e Kosovës, duke theksuar se ky vend ka mbetur më i izoluari në rajon. Qytetarët e Kosovës janë më të izoluarit në Ballkan dhe është shumë e vështirë për ta. Dua nga ju që të mbështesni Kosovën në luftën e saj për vizat dhe tani të votoni për liberalizimin e tyre, raportohet të ketë deklaruar Fajon gjatë seancës. Sipas zyrtares europiane, ende nuk mund të flitet për një datë të saktë për udhëtimin e lirë të qytetarëve të Kosovës në hapësirën Schengen, por sipas saj jemi shumë afër raundit final.